Në kohët e lashta, kur botën e sundonte harmonia dhe dielli shkëlqente në një mënyrë veçanërisht të ëmbël, ekzistonin dy mbretëri fqinje, të pasura, të ndritshme dhe të lumtura. Tokat e tyre lulëzonin me kopshte, arat praronin me grurë të pjekur dhe popujt jetonin në harmoni dhe bollëk. I ndante vetëm një rrip i ngushtë i detit të kaltër, aq i qetë dhe i tejdukshëm, sa dukej jo si kufi, por si pasqyrë, në të cilën dy botë ideale admironin njëra-tjetrën. Në njërin breg sundonte me urtësi babai i princit Parfe, në tjetrin, babai i drejtë i prinqeshës Imantina. Të dy mbretërit e nderonin njëri-tjetrin si vëllezër dhe anijet e tyre lundronin mes brigjeve si ura të holla miqësie. Dhe gjithçka në ato toka merrte frymë paqeje dhe qetësie, dhe çdo agim ishte i ngjashëm me tjetrin, si pasqyrimi me pasqyrimin. Në njërën nga këto mbretëri të lumtura, në një kështjellë me kulla të larta të bardha që shikonin në detin e qetë, rritej i riu trashëgimtar, princi Parfe, emri i të cilit do të thoshte i përsosuri. Dhe me të vërtetë, vetë natyra siç dukej, ishte kujdesur për të me një dashuri të veçantë. Verbërisht i bukur, fisnik dhe i guximshëm, ai mbante në vete një shpirt kristalinisht të pastër, si një ideal kalorësie i farkëtuar nga trimëria dhe nderi. E donin nënshtetasit, me të krenohej babai dhe menestrelët këndonin për të në vende të largëta. Por në vetë qendrën e kësaj zemre të patëmetë jetonte një mall i çuditshëm, i qetë, i pashpjegueshëm, si jehona e një kënge që ai kurrë nuk e kishte dëgjuar në realitet. Dhe në orët e perëndimit të diellit, duke shikuar në largësinë e kaltër, princi ndiente, sikur diku atje, përtej detit, e priste gjysma e humbur e shpirtit të tij. Ndërsa përtej detit të kaltër, në një kopsht ku trëndafilat lulëzonin gjithë vitin, rritej prinqesha Imantina, emri i së cilës në gjuhën e lashtë do të thoshte dashuruese. E butë, si drita e mëngjesit, që derdhet përmes luleve të mollës, ajo ishte e mirë me çdo gjallesë. Drerët vinin tek pëllëmbët e saj, zogjtë heshtnin për të dëgjuar fjalën e saj, dhe vetë zëri i saj ishte si kavall dhe si kënga e dallëndyshes në agim. Mirësia e saj ishte si një vesë e ngrohtë që ushqente çdo lule në kopsht. Dhëndrit fisnikë vinin tek ajo nga të gjitha anët e tokës, por të gjithëve u refuzonte me një trishtim të qetë dhe të butë. Sepse në gjirin e saj jetonte pikërisht i njëjti mall i pashpjegueshëm, dhe zemra e saj e dridhur dhe besnike tashmë i përkiste dikujt. Edhe pse në realitet ajo ende nuk kishte dashuruar askënd. Herë pas here, duke shikuar në largësinë e kaltër, ajo thua se dëgjonte një thirrje të qetë që vinte përtej detit. Por fshehtësia e mallit të tyre ishte e thellë dhe e bukur si vetë qielli me yje. Sepse çdo natë, sapo shuheshin qirinjtë dhe bota zhytej në heshtjen e hënës, Shpirtrat e tyre largoheshin nga shtretërit me pupla dhe takoheshin atje ku mbaronte pushteti i mbretërve tokësorë dhe fillonte mbretëria e ëndrrave. Në kopshte jo tokësore, ku pemët prej argjendi lëshonin dritë në vend të gjetheve dhe qielli shkëlqente me sedef dhe me një ndriçim të qetë të yjeve, Ata ecnin dorë për dore në shtigjet e rërës prej hëne. Flisnin pa fjalë, vetëm me një lëvizje shikimi, me një frymëmarrje, me një mendim. Dhe shpirtrat e tyre e njihnin njëri-tjetrin. ashtu siç njihet gjysma e humbur prej kohësh. Por në agim ëndrra shkrihej si vesa nën rrezen e parë, dhe çdo mëngjes ata zgjoheshin me hidhërim në buzë. Sepse nata për ta ishte jeta dhe dita vetëm pritje e gjatë e natës. Dhe erdhi dita që ishte e paracaktuar nga yjet. Për të nderuar pranverën dhe paqen e lashtë, familjet mbretërore u mblodhën për festën e përvitshme dhe kopshtet u mbushën me të qeshura, muzikë dhe petale që rrotulloheshin në ajër. Në vetë zemrën e kopshtit të trëndafilave, në një hark prej hardhish të lulëzuara, ecte princi Parfe. Dhe drejt tij, si rreze përballë agimit, hapej prinqesha Imantina. Vështrimet e tyre u takuan përmes dantelës së trëndafilave, dhe bota përreth ngriu. Heshtën kavallet, u shua zhurma e turmës, madje edhe era mbajti frymën. Sepse dy ëndrra më në fund morën mish dhe gjak, duke e njohur njëra-tjetrën në dritën e ditës, si dy udhëtarë që u zgjuan nga një gjumë i gjatë, shumë i gjatë. Parthe! pëshpëriti ajo. Imantina, frymoi ai. Dhe emrat tingëlluan si t'i kishin ditur gjithë jetën. Dhe që nga ai moment nuk kishte në tokë dy shpirtra më të lumtur. Dashuria u ndez në ta menjëherë, por nuk digjte me flakë të egra, por me një dritë të qetë, të kthjellët, siç digjet një kandil në një tempull të qetë. Nuk ishte pasion që djeg zemrën, por një ndjenjë e thellë njohjeje, besimi dhe mirëkuptimi. Dy gjysmat e një të tëre më në fund e gjetën njëra-tjetrën dhe u bashkuan pa asnjë çarje. Në secilën buzëqeshje të njërit reflektohej buzëqeshja e tjetrit. Të dy mbretërit etër, duke parë fytyrat e ndritshme të fëmijëve, me gëzim të madh e bekuan këtë bashkim, sepse edhe vetë prej kohësh kishin ëndërruar për të. Menjëherë u caktua dita e dasmës madhështore, që përgjithmonë do të bashkonte dy mbretëri nën një qiell. Kambanat filluan të bien në të dy brigjet të detit të kaltër, dhe e gjithë bota dukej si një festë e madhe, e ndritshme. Por ndërsa në tokë festohej dashuria dhe kambanat lavdëronin lumturinë, në thellësitë e errëta të detit lëvizte diçka që nuk e duron dritën. Larg, larg, atje ku dallgët përplaseshin me tërbim në shkëmbinj të zinj dhe qielli përjetësisht shqyhej nga vetëtimat, shtrihej një ishull i zhveshur dhe i tmerrshëm. Asnjë pemë e vetme, asnjë fije bari. Vetëm bazalt i mprehtë, i copëtuar nga stuhitë dhe ulërima e erës së tejskajshme. Në një shpellë të ftohtë e të lagësht, ku nëpër mure kullonte ujë i errët dhe ku nuk depërtonte asnjë rreze dielli, jetonte një zanë e keqe me emrin Dansha. Ishte e shëmtuar dhe e tharë nga vetë ligësia e saj, dhe zemra e saj ishte më e fortë se bazalti dhe mendimet më të zeza se nata pa hënë. Ajo urrente dritën, të qeshurat dhe gëzimin e të tjerëve. E gjithë qenia e saj ishte e ndurë nga hidhërimi dhe zilia. E fuqishme ishte Dansha, por fuqia e saj ushqehej vetëm nga errësira dhe shkatërrimi. Kishte zana e keqe një kënaqësi të vetme, një pasqyrë të madhe të turbullt në një kornizë prej hekuri të zi, që i shërbente si dritare e fshehtë në botën e njerëzve. Në të pa ajo princin Parfe dhe në zemrën e saj të ftohtë papritmas u ndez një pasion i errët, zotërues. I imi, Vetëm i imi, ulëriu Dansha duke ngulur kthetrat në kornizën e hekurt. Por pasqyra, si për tallje, u drodh dhe ia tregoi princin krah për krah me Imantinën e zhdritshme. Dhe kur buzët e të dashuruarve u bashkuan në një puthje të qetë, tërbimi i Danshës u bë më i tmerrshëm se stuhia. Zilia u zvarrit nëpër gjoksin e saj si një drethkë e helmët, e gatshme të mbyste çdo gjë të gjallë dhe helmoi vetë ajrin e shpellës. Dhe u betua me të gjitha forcat e errësirës, t'i ndante përgjithmonë, të shuante këtë lumturi dhe ta merrte princin për vete, sido që t'i kushtonte asaj. Ndërsa në atë kohë, përtej detit të kaltër, në palatet e ndritshme zinin përgatitjet e gëzueshme. Deri në dasmën e dëshiruar mbetej vetëm një natë. E ngrohtë dhe e kthjellët, ajo zbriti mbi tokë si një mbulesë më e holla. Të lodhur nga gostit dhe të qeshurat, Parfe dhe Imantina dolën në tarracën e gjerë prej mermeri që varej mbi detin e qetë. Dorë për dore ecnin nën yje dhe ata yje pasqyroheshin në ujin e qetë, sikur qielli sërish admironte vetveten. Të dashuruarit pëshpërinin fjalë butësie dhe ëndërronin për ditën e nesërme, për fëmijët, për një jetë të gjatë të lumtur. Dhe bota u dukej aq e palëkundur, aq e ndritshme, sa nuk mund ta mendonin as që diku, në errësirë, po mblidheshin tashmë retë e urrejtjes së dikujt. Por befas, në një rrahje zemre, qielli i kthjellët u drodh. Pa asnjë paralajmërim, nga hiçi, mbi yje u shtruan retë. Jo gri, jo stuhie, por në mënyrë të panatyrshme, të zeza, të mbledhura, sikur të ishin të gjalla, të mbushura me vullnet të keq. Yjet shuheshin njëri pas tjetrit, si qirinj të fryrë. Deti, një moment më parë i qetë, vloi me shkumë të zezë dhe ulëriu me 1000 fyte. E pas tij u ngrit era, jo erë, por ulërima e një tufe ujkërish të uritur. Ajo sillte me vete erën e squfurit, të kalbjes dhe të ftohtit të shpellave prej bazalti, aq të egër sa ngrinte vetë gjaku. Me gjëmim, ulërimë dhe fishkëllimë, stuhia u përdredh në një hinkë gjigante gjëmuese dhe u drejtua menjëherë drejt tarracës prej mermeri, duke thyer kolonat, duke rrëzuar pavijonet, pemët dhe hardhitë e lulëzuara. Bërtisnin rojet, fluturonin shërbëtorët, shuheshin pishtarët. Kështu u shfaq gryka e zezë e furtunës, e lindur nga ligjësia e pastër e lashtë. Hinka e zezë me forcë jonjerëzore u rrëzua mbi tarracë, dhe mermeri kërciti, kolonat u copëtuan sikur të ishin kalamishte. Parfe, jashtë vetes, u hodh me trupin mes stuhisë dhe Imantinës, duke e mbuluar të dashurën me veten. Por magjia e Danshës godiste me saktësi, duke e njohur viktimën e saj. Duart e ftohta të padukshme të erës rrëshqitën përmes shpatullave të princit. Dhe befas, pa mëshirë, e shkëputën princeshën e brishtë nga përqafimi i tij. Ajo vetëm lëshoi një klithmë të dobët dhe në të njëjtin çast humbi vetëdijen nga tmerri. Imantina! klithi Parfe duke u hedhur pas saj. Gishtat e tij arritën të kapin skajin e fustanit prej mëndafshi, por era tërhoqi më fort dhe mëndafshi i hollë rrëshqiti nga gishat e tij të tkurrur nga konvulsioni. Ai zgjatej drejt saj përmes errësirës gjëmuese, thërriste emrin e saj përsëri e përsëri, por një rrymë e fuqishme e hodhi prapa, drejt kolonave të thyera. Dhe klithma e saj, e hollë dhe e dëshpëruar, që u mbyt në ulërimën e furtunës, u bë tingulli i fundit i parajsës së tyre të shkatërruar. Dhe atëherë, duke i gëlltitur të dy, vorbulla e zezë me një ulërimë triumfuese u nda në dysh, dhe secila nga gjysmat e saj e çoi plaçkën e vet në një cep të kundërt të botës. Një rrjedhë, e tërbuar dhe gjëmuese, e çoi Imantinën pa vetëdije larg-larg drejt jugut, përtej vijës së horizontit, dhe e hodhi në humnerën e errët e të ftohtë të oqeanit pa fund. Kurse rrjedha tjetër, duke qeshur me tallje për dhimbjen e princit, kapi Parfen e çmendur nga humbja dhe e çoi drejt veriut më të skajshëm, për ta hedhur në majën e një mali të pathyeshëm, të akullt, ku kurrë nuk shkrihej bora. E pas kësaj, po aq papritur sa edhe filloi, stuhia u qetësua. U shua era, u shpërndanë retë dhe mbi daracën e shkatërruar u var një heshtje tingëlluese. Vetëm petalet e këputura të trëndafilave rrotulloheshin mbi mermerin e copëtuar, si fjolla të trishtuara të borës së parë. Bota e tyre ideale, si pasqyrë, u thye në copa, dhe midis zemrave të dashura tashmë shtrihej e gjithë toka e madhe. Sa kohë kaloi, ajo nuk mund ta thoshte. Fillimisht erdhi një lëkundje e lehtë, sikur dikush po e ninuronte në një djep të padukshëm. Pastaj, një ndjesi e vagët e freskisë në fytyrë. Dhe kur Imantina më në fund hapi sytë, ajo me habi kuptoi. Përreth saj ishte ujë. I kaltër, i pafund, ujë i qetë. Ajo nuk po mbitej, nuk po ngulfatej. Magjia e keqe ia ruajti jetën, për t'i zgjatur mundimin. Por deti nuk i bënte keq. Ngadalë, si një petal i lëshuar në një përrua të qetë, prinqesha zbriste gjithnjë e më thellë, dhe koha sikur ngrinte rreth saj. Drita e diellit depërtonte nga lart në rreze të arta të mbitura dhe uji e përqafonte butë nga të gjitha anët. Ulërima e stuhisë u zëvendësua nga një pëshpërimë e freskët, mezi e dëgjueshme e thellësisë. Dhe frika në gjoksin e saj u shkri, duke i lënë vendin një qetësie të çuditshme, të përgjumur. Më në fund, këmbët e saj butë prekën fundin me rërë, të mbuluar me alga të lehta që tundeshin. Dhe atëherë, nga gjysma e errët, e mbushur me shkëlqim perle, drejt saj notuan krijesa të mrekullueshme, nimfat e detit, me flokë të gjatë që rridhnin, ngjyrë dallgje. Me buzëqeshje të buta e kapën prinqeshën e frikësuar nën krah dhe butë e udhëhoqën pas vetes, duke prekur mezi ujin me lëvizje të lehta si shirita. Dhe ja, para Imantinës u hap një banesë e mrekullueshme. Një pallat që nuk ishte ndërtuar me dorë, por sikur të ishte rritur vetë nga koralet rozë dhe të bardha. Muret e tij ishin shtruar me sedefin ndriçues të guaskave gjigante, tani rozë, tani të kaltër, tani të vjollcë të butë. Ndërsa dyshemeja ishte mbuluar me perlë të imët, të lëmuar si mëndafsh, të bardhë. Dhe kjo perlë e ngrohtë e butë i masazhonte butë këmbët e zhveshura. E uji këtu ishte i qetë dhe i butë, si qumështi i ngrohtë i verës, dhe e shtrinë prinqeshën në një hamak të butë të gjerë, të endur nga algat më të holla, më të mëndafshta, të gjelbra. Uji i ngrohtë butë, me ritëm e lëkundi atë nga njëra anë në tjetrën, në përputhje me rrymat e padukshme oqeanike. Andej dhe kthim, andej dhe kthim. Nga lart, përmes trashësisë së ujit, vinte një gjëmim i mbytur, i rregullt, i ulët i valëve të largëta, sikur merrte frymë në gjumë një kafshë e madhe dhe e mirë. Thithje dhe lëshim, thithje dhe lëshim. Dhe nimfat, duke notuar rreth shtratit të saj, kënduan në heshtje. Zërat e tyre shkriheshin me ujin në një melodi. Këto nuk ishin fjalë, por vetëm zanore të gjata, tingëlluese, që dridheshin në trashësinë e oqeanit. A a a. U u u. O o o. Dhe shkonte ky melodi e qetë, si shushurima e valëve mbi rërë të lëmuar, drejt në zemrën e Imantinës, dhe shpëlante frikën e saj, dhe merrte dhimbjen e ndarjes, dhe e mbulonte, si me një mbulëzë të ngrohtë, gjysmë të tejdukshme. Dhe ajo u zhyt në një gjumë të thellë, shërues. Kur Imantina u zgjua, frika e saj ishte shëruar, por kujtesa u kthye. Dhe me lot në sy, u tregoi nimfave për princin Parthe dhe për ndarjen e keqe që shqeu botën e tyre në dysh. E prekur nga forca e kësaj dashurie, vetë mbretëresha e nimfave notoi drejt saj. Hoqi nga kurora e saj perlën më të madhe, ideale rrumbullake, që ndriçonte nga brenda me një dritë të qetë hëne. Dhe e vendosi në pëllëmbën e prinqeshës. Kjo perlë, fëmijë, ka lindur nga uji më i pastër. Ajo ndjen tërheqjen e dashurisë së vërtetë. Atje ku rreh zemra e të dashurit tënd, ajo do të shkëlqejë më ndritshëm dhe do të ngrohet në dorën tënde. Dhe, duke shtrënguar busullën e çmuar, Imantina sërish ndjeu në gjoks vendosmërinë. Me një përkulje mirënjohëse u nda nga nimfat dhe ishte gati të fillonte udhëtimin e gjatë përpjetë. E tani, dëgjues të mirë, le t'i kthejmë sytë drejt veriut më të largët, atje ku vorbulla e keqe e çoi princin Parfe. Ngadalë, me vështirësi po kthehej ai nga harresa. Dhe kur më në fund hapi sytë, në to ngriu një habi memeçe. Përreth tij nuk ishte as pemë, as bari, vetëm akull verbërisht të shkëlqyer në diell dhe kristal të lëmuar si pasqyrë. Parfe qëndronte mbi vetë majën e malit gjigant prej kristali, të pjerrët nga të gjitha anët. Era shpuese dhe therëse ulërinte mbi kokën e tij dhe mundohej ta hidhte princin poshtë në humnerë. Parfe iu afrua buzës dhe psherëtiu, shpatet e rrëshqitshme, të pjerrëta, zhyteshin në mjegull. Dhe asnjë mbështetje e vetme, asnjë çarje e vetme. Ai ishte në kurth. Dhe zemra e tij u shtrëngua nga dhimbja në mendimin për Imantinën. Por princi ishte kalorës, dhe zemra e tij edhe në dëshpërim nuk e njihte fjalën dorëzohem. Ai duhej të kthehej te Imantina e tij, kudo qoftë ajo. Ngadalë, hap pas hapi, ai shkoi rreth majës prej kristali dhe befas vuri re. Midis dy majave të mprehta, hapej nje çarë e ngushtë e errët, që shkonte në vetë zemrën e malit. I udhëhequr nga një zë i brendshëm i qetë dhe nga një shpresë e dëshpëruar, ai u shtrëngua përmes kësaj të çare dhe filloi zbritjen. Me çdo hap poshtë bëhej gjithnjë e më e qetë. Ulërima e erës së akullt mbetej diku lart mbi kokë. Kristali i mprehtë, tingëllues, u zëvendësua me shkëmb të ngrohtë, të besueshëm, dhe guri nën pëllëmbët e tij bëhej gjithnjë e më i ngrohtë. I ftohti vdekjeprurës po tërhiqej dhe drejt princit ngrihej një nxehtësi e dendur, e qetë, shekullore, e thellësirave të tokës. Dhe errësira përreth u bë jo e frikshme, por e butë. mbështjellëse, si një batanije e vjetër Dhe befas kalimi i ngushtë e nxori atë në një sallë të stërmadhe nëntokësore, dhe princi ngriu në admirim memec. Ishte mbretëria e xhuxhëve, ruajtësve të thesareve nëntokësore. Harqet e larta merrnin frymë me një dritë të thellë, misterioze vjollce. Atje, nën vetë tavanin, rriteshin druza gjigante ametistesh. Kolonat e mëdha të lëmuara që mbanin harkun ishin të gdhendura nga malakit i zi i gjelbër me vizatime, dhe muret e zinj xixelonin me përzierje të rënda xheherori ari. Dhe në largësi, shumë, shumë ngadalë, dëgjohej një trokitje ritmike, e rregullt. Tuk, tuk. Tuk, tuk. Tuk, tuk. Ishin qindra çekiçë prej argjendi që punonin në galeritë e fshehta, dhe trokitja e tyre jehonte në heshtje, si rrahja e vetë zemrës së tokës. Xhuxhët e rrethuan princin, duke i provuar zemrën. Qëndro me ne përgjithmonë, i thanë ata, dhe ne do të të japim një mal ari të pastër dhe gurë të çmuar për çdo ditë, dhe një kurorë prej diamantesh nëse e harron prinqeshën tënde. Por Parfe vetëm tundi butë kokën. Asnjë thesar i botës nuk vlente për të sa një buzëqeshje e Imantinës. Duke dëgjuar refuzimin e vendosur, xhuxhët shkëmbyen vështrime dhe në sytë e tyre shkëlqeu admirimi. Panë pastërtinë dhe palkundshmërinë e kësaj zemre. Dhe e pranuan princin të denjë për ndihmën e tyre. Përpara doli plaku, i lashtë si vetë malet, me një mjekër si myshk të thinjur. Ai i zgjati Parfes mbi pëllëmbën e hapur një smerald të madh, të prerë në mënyrë të patmetë, që shkëlqente me një dritë të thellë të gjelbër. Merre këtë, princ Parfe, tha ai pa nxituar. Ky gur nuk është një stoli e thjeshtë. Ai është i gjallë. Ai rreh në ritmin e zemrës së Imantinës sate. Shko pas ritmit të tij, dhe ai do të të çojë tek ajo përmes çdo pengese. Me mirënjohje të madhe e pranoi Parfe smeraldin dhe ndjeu në pëllëmbë një pulsim të lehtë të ngrohtë, pulsin e largët, por të besueshëm të dashurisë së tij të vetme. Tani edhe ai kishte busullën e vet. Dhe ndodhi në atë orë një mrekulli. Imantina, duke shtrënguar në pëllëmbë perlën e ndriçuar, doli në sipërfaqe të oqeanit të pafund. Ndërsa në të njëjtin minutë, larg, larg, në anën tjetër të botës, princi Parfe doli nga thellësitë e errëta në këmbët e malit kristal, i udhëhequr nga pulsimi i smeraldit. Ajo, në mes të ujërave të pafund, ai, pranë shkëmbinjve të pathyeshëm. Të dy ngritën busullat e tyre magjike. Perla shkëlqeu më së shumti kur prinqesha u kthye me fytyrë nga veriu. Smeraldi rrahu më fort kur princi u kthye nga jugu. Ata e dinin drejtimin, por i ndanin mijëra liga. Dhe në vetë këtë çast dëshpërimi, në të dy anët e botës, papritmas u vërtit një vorbull e petaleve të ngrohta të aromatike. Dhe prej saj doli vetë Zefiri, mbreti i erërave, madhështor, i mirë dhe i mrekullueshëm. Zefiri nuk ishte një stuhi e tmerrshme, por një plak i hirshëm mjekërbardhë me një buzëqeshje të mirë. Veshjet e tij ishin endur nga retë më të lehta, me pupla, dhe frymëmarrja i kundërmonte si lulet e moleve dhe si kopshtet e ngrohta pranverore. Shikoi ai të dy, princin dhe prinqeshën, dhe buzëqeshi, duke parë besnikërinë e tyre të palëkundur. Një dashuri e tillë, fëmijët e mi, tha ai me një zë të butë, shushurues, meriton krahë. Dhe bëri Zefiri një frymëmarrje të thellë, pastaj butë, shumë shumë lehtë fryu mbi ta. Fryma e tij e ngrohtë e butë kapi Parfen në veri dhe Imantinën në jug, secilin në pjesën e vet të botës. Këmbët iu ngritën nga guri dhe duart nga uji, trupat u bënë më të lehtë se një pendë. Dhe butë, por shpejt, u ngjitën ata lart në qiellin e pafund blu, drejt vetë diellit. Retë hapeshin para tyre si shkallë të buta të bardha dhe era përballë këndonte butë në flokët e tyre. Dhe i çuan në rrymat e buta të Zefirit, drejt njëri tjetrit. Lart lart mbi botën, mbi detet blu dhe korijet e qeta, mbi fshatrat e përgjumur dhe rrugët e vjetra, notonin princi dhe prinqesha, secili në qelinë e vet. Rreth tyre notonin re pushi, verbërisht të bardha, që përmblidheshin në forma të çuditshme të palateve fluturuese, kullave të argjendta dhe anijeve përrallore. Dhe kur botën poshtë e mbulonte nata, Zefiri i urtë nuk i ulte në tokë. Ai vetëm i dendësonte rreth tyre retë më të buta, më të ngrohta, dhe ato bëheshin shtrat pa peshë. Dhe flinin ata pikërisht në qiell, mbi dyshekët prej reje, që ishin më të butë dhe më të njomë se pupla më e mirë e mjelmës. Era e ngrohtë butë i lëkundte, si një nënë në një djep të padukshëm, dhe u pëshpëriste përralla për takimin e afërt. Fli, fëmija im, fli, pak mbetet, tashmë gati, tashmë së shpejti. Ndërsa në shpellën e largët të errët Zana e Keqe, Dansha nuk i shqiste sytë nga pasqyra e turbullt. Dhe kur pa që Parfe me Imantinën nuk u zhdukën, por fluturonin me shpejtësi drejt njëri-tjetrit, u kap nga një tërbim i papërshkrueshëm dhe fytyra iu shtrembrua nga ligësia. Tri herë u përpoq t'i zhvendoste të dashuruarit nga rruga, duke vënë në veprim tërë magjinë e saj të zezë. Fillimisht dërgoi një mjegull të dendur, ngjitëse, helmuese. Por perla dhe smeraldi shkëlqyen aq ndritshëm, sa e shpuan atë si dy fenerë. Atëherë shtriga thirri stuhi të ftohta gjëmuese. Por frymëmarrja e ngrohtë, e fuqishme e Zefirit i shpërndau vorbullat e akullta, si pushin. Dhe në dëshpërim u përpoq ta shndërronte Imantinën në një drenushë të bardhë, që ajo si një gur të binte në tokë. Por magjia e dashurisë së tyre, e fortë si mburojë, e reflektoi magjinë e zezë. Dhe ligësia e saj u thye në copa përballë mburojës së besnikërisë së tyre të pathyeshme. Dhe ja Zefiri, duke përmbushur shërbimin e tij, me një frymim të butë i uli Parthenë dhe Imantinën në tokë. U ndodhën ata në një rrafshinë të gjerë, të shkretë, të mbuluar me bari të thatë. Ngritën sytë dhe psherëtinë. Në largësi, në anën tjetër të rrafshinës, secili pa atë që kërkonte kaq shumë hëna. Zemrat e tyre rranë me një ritëm dhe perla me smeraldin shkëlqyen verbërisht, si dy diej të vegjël. Dhe nxituan të vraponin drejt njëri-tjetrit, duke mos ndier nën vete këmbët. Imantina! thirri princi. Parfe, iu përgjigj prinqesha. Por në të njëjtin minutë, Dansha, e çmendur nga tërbimi, dha goditjen e saj të fundit. Mes tyre, drejt nga toka e thatë, me një ulërimë shurdhuese shpërtheu një mur zjarri magjik të zi, i lartë, deri në vetë qiellin, që merrte frymë me të nxehtë dhe skufur, i lindur nga urrejtja e pastër e pashuar. Ky mur dukej absolutisht i pakalueshëm. Prej tij shkonte një të nxehtë të padurueshëm, Bari i thatë përmblidhej në hi dhe edhe ajri dridhej e rënkonte. Por Parfe dhe Imantina, të udhëhequr nga fuqia e dashurisë së tyre, nga shkëlqimi i perlës dhe nga rrahja e smeraldit, as nuk e ngadalësuan hapin. Pa menduar, në një çast, nga të dyja anët hynë pikërisht në zjarrin gjëmues. Prisnin dhimbje, prisnin vdekje. Por dhimbje nuk kishte. Zjarri nuk i dogji asnjë fije floku në kokat e tyre. Ata u ndodhën në një vend të mrekullueshëm. Nuk ishte një gojë ferri e flakëve të ferrit, por një pallat madhështor, i endur nga gjuhët e arta dhe të kuqe të valëzuese të zjarrit të pastër. Muret e tij shkëlqenin si ari i lëngshëm, harqet flakronin me ngjyrat e perëndimit të diellit, dhe dyshemeja ishte nga një dritë e sheshtë e ëmbël. Dhe nuk kishte në këtë zjarr as zemërim, as dhimbje, vetëm një ngrohtësi të lashtë. Doli të ishin salonet e salamandrave, shpirtrave të lashtë të flakës. Dhe drejt tyre tashmë po rrotulloheshin salamandrat, krijesa elegante, të shpejta, të endura nga shkëndija të arta të gjalla. Duke i pritur musafirët, ato u rrotulluan në një valë mirëseardhjeje rreth princit dhe prinçeshës, dhe çdo lëvizje e tyre shpërndante në ajër duaj të ngrohtë të ndriçuar. Zjarri i keq i Danshës që duhej t'i hirnonte, doli i pafuqishëm. Flaka e butë, si ujë i ngrohtë në një banjë mbrëmjeje, rridhte mbi lëkurën e tyre, duke mos i shkaktuar as atyre, as veshjeve të tyre, as dëmin më të vogël. Ajo depërtonte brenda dhe digjte atje mbetjet e frikës, lodhjen e udhëtimit të gjatë, gjithë hidhrimin e ndarjes. Dhe bëhej në shpirtrat e tyre gjithnjë më e hapur, gjithnjë më e ndritshme, gjithnjë e më e qetë. Sepse zemrat e tyre, plot me dashuri të vërtetë, të përsosur, digjnin më ndritshëm dhe më nxehtë se çdo zjarr magjik. Dhe zjarri njohu në ta zotërinjtë e tij. Dhe salamandrat u përkulën para të dashuruarve si të barabartë, dhe flaka rreth tyre u bë e sheshtë, e butë, si një banjë e artë dhe ngriu në ëndërrim. Ndërsa në shpellën e largët të errët shtriga nuk u besonte syve. Magjia e saj më e tmerrshme. Edhe ajo doli e pafuqishme. E çmendur nga tërbimi dhe xhelozia, Dansha vendosi t'i vriste të dashuruarit me duart e veta dhe duke u hedhur në një vorbull të zezë, u hodh drejt pas tyre, në vetë zemrën e zjarrit gjëmues. Por ajo ishte krijesë e errësirës, e zilisë dhe e zbrazëtisë së ftohtë. Ndërsa ai zjarr, i forcuar nga dashuria e Parfes dhe Imantinës, ishte i pastër si dielli i parë. Dhe shtriga nuk e duroi të nxehtit e tij. Ligësia e saj e vetë u ndez brenda saj, dhe me një klithmë shpuese plot dhimbje, Dansha u shkërmoq në hi të përhimtë të pajetë. Era menjëherë e kapi këtë hi dhe e çoi larg, duke fshirë vetë kujtimin e zanës së keqe. Nuk mbeti prej saj as hije, as emër, as gjurmë. Dhe sapo Dansha u bë hi, muri magjik i zjarrit humbi tërbimin e vet. Ulërima e tij u shua, gjuhët e zeza u ulën dhe mbetën vetëm shkëlqime të arta dhe të kuqe të qeta. Në vetë zemrën e kësaj flake që po shuhej më në fund, u takuan Parfe dhe Imantina. Qëndronin ata njëri përballë tjetrit, të gjallë, të padëmtuar, të ndriçuar vetëm nga drita e butë e ngrohtë e salamandrave. Ndërsa rreth tyre, muri i zjarrit ngadalë po binte, duke u shpërndarë në mijëra shkëndija të arta, të padëmshme, që rrotulloheshin në ajrin e ngrohtë, si një shfaqje e artë festive, solemne. Nuk dëgjohej asnjë tingull i vetëm. Vetëm kërcitja e qetë e shkëndijave dhe rrahja e dy zemrave, që sërish rrihnin me një ritëm. Dhe ja, pas kaq shumë hënash ndjeje, ata më në fund e shihnin njëri-tjetrin në sy, pa frikë dhe pa pengesa. Dhe në të njëjtin minutë, ata u hodhën drejt njëri-tjetrit, ashtu siç hidhen të shpëtuarit nga humnera drejt dritës. Duart e tyre u bashkuan dhe ngriu koha. Ai e shtrëngoi atë në gjoks aq fort, sikur kishte frikë ta humbiste sërish. Nuk ishte një përqafim i thjeshtë i dy të dashuruarve. Atje më në fund u bashkuan dy gjysmat e një shpirti, të shkëputur nga një forcë mizore. Në këtë prekje kishte gjithçka, edhe lot gëzimi, edhe dridhjen e frikës së përjetuar, edhe atë mirënjohje memece të papërshkrueshme që ndodh në botë vetëm një herë. Ata heshtnin, sepse asnjë fjalë nuk ishte e nevojshme tani. Perla dhe smeraldi në pëllëmbët e tyre të bashkuara bashkuan shkëlqimin e tyre në një dritë të butë, të ngrohtë. Dhe uji, dhe toka, dhe ajri, dhe zjarri, asgjë nuk mundi t'i ndante. Mallkimi u shkatërrua, dhe e keqja u mund jo me shpatë, por me fuqinë e dashurisë së tyre të pandashme. Ende qëndronin ata, të përqafuar, mes shkëndijave të arta që po ftoheshin, kur para tyre sërish u vërtit një vorbull i ngrohtë petalesh. Ishte vetë Zefiri, mbreti i erërave. Dhe fytyra e tij shkëlqente me një buzëqeshje të urtë, të mirë. Ai ishte i kënaqur me mënyrën se si ata kaluan provat e të katër elementeve. Dashuria juaj është e përsosur, tha ai me një zë shushurues, siç janë të përsosur edhe emrat tuaj. Ju ia provuat këtë gjithë botës. Erdhi ora për t'u kthyer në shtëpi. Dhe bëri Zefiri frymëmarrjen e vet më të butë, më të ngrohtë, dhe i kapi të dashuruarit me kujdes si çmimin më të madh. U ngjitën ata në qiellin blu, dhe e njëjta erë që dikur u bë mjeti i ndarjes, tani, e bindur ndaj vullnetit të Zefirit, me kujdes i çoi në shtëpi. Pikërisht në atë kopsht lulëzues të trëndafilave, nga ku stuhia e keqe i kishte rrëmbyer natën para dasmës. Dhe butë i uli Zefiri në atë tarracë prej mermeri nga ku dikur i kishte marrë stuhia. Ndërsa në atë tarracë tashmë i prisnin, me veshje të errëta zie, me sy të shuar, të dy mbretërit, bashkëshortet e tyre mbretërore dhe i gjithë oborri. Askush prej tyre nuk besonte tashmë se do t'i shihte fëmijët e tyre të gjallë. Por kur nga drita e mëngjesit dolën Parfe dhe Imantina, të shndritshëm nga lumturia dhe shëndeti, shpërtheu në oborrin e pallatit një stuhi e tillë e entuziazmit, lotësh gëzimi dhe ngazëllimi, siç nuk e mbanin mend askund këtu kurrë. Zia në një çast të vetëm u zëvendësua me festë. Dhe dy mbretërit, që dukeshin të zhytura në errësirë pas zhdukjes së trashëgimtarëve, sërish u mbushën me dritë dhe shpresë, si një kopsht që zgjohet. Ndërsa tashmë të nesërmen luanin në të dy mbretërit dasmën më madhështore që ka parë bota. Nuk ishte thjesht një bashkim dinastik. Ishte festa e madhe e dashurisë që mundi edhe ndarjen, edhe elementet, edhe vetë vdekjen e keqe. I gjithë qyteti u stolis me gjirlanda lulesh, nga rozë deri në të kaltra, në çdo shesh luanin muzikantët, tavolinat shtroheshin me mjaltra, ëmbëlsira të ëmbla dhe fruta të huaja, dhe në qiellin e mbrëmjes lulëzonin fishekzjarre të arta dhe të argjendta. Pranë altarit qëndronin Parfe dhe Imantina, të zhdritshëm si dy diej të vegjël. Fytyrat e tyre ndriçonin me atë dashuri që kaloi përmes ujit, tokës, ajrit dhe zjarrit, dhe u bë prej kësaj vetëm më e fortë. Dhe gëzoheshin me ta edhe njerëzit, edhe zogtë, edhe vetë yjet, që atë mbrëmje zbritën më afër tokës. Por në këtë dazmë kishte edhe mysafirë që nuk i shihte askush, përveç dhëndrit dhe nuses. Sepse këtë ditë erdhën në festë vetë elementet që dikur i kishin sprovuar zemrat e të dashuruarve, dhe u sollën dhuratat e tyre si shenjë respekti të thellë. Nga valët e ngrohta të detit të largët u ngritën nimfat e detit me flokët ngjyrë dallgë. Të padukshme për të tjerët, ato kaluan nëpër sallë dhe lanë mbi jastëkët e mëndafshtë të nuses e të dhëndrit dy gjerdane prej perlës rozë më të madhe që ndriçonte nga brenda. Dhe pas tyre, nga poshtë pllakave të gurta të pallatit, shumë, shumë ngadalë, dolën gjuzhët e rreptë ruajtës. Pa u vënë re, iu afruan tavolinës së dazmës dhe vendosën mbi të dy kurora, të farkëtuara nga ari më i pastër dhe të kurorëzuara me smeralde të patmeta pulsuese, që rrihnin në ritmin e zemrave të Parfes dhe Imantinës. Dhe, duke u përkulur para të rinjve, gjuzhët u shkrinë në pluhur guri, sikur nuk kishin qenë kurrë. Dhe pas detit e gurit në festë u ndërthurën zjarri dhe era. Nëpër pallat në mënyrë të padukshme u rrotulluan salamandrat, shpirtrat e flakës së gjallë. Në çdo dritare, në çdo oxhak, ato ndezën flakë të buta, të arta, që nuk jepnin as tym, as blozë, por vetëm një ngrohtësi të rehatshme, shtëpiake, duke dëbuar edhe të ftohtin e natës, edhe çdo lagështirë. Ndërsa mbi tryezat festive fluturoi butë vetë Zefiri, i padukshëm, por i ndjeshëm, si një prekje e butë. Dhe ajri i pallatit u mbush me një aromë të ëmbël, pak dehëse, qetësuese të kopshteve më të mrekullueshme lulëzuese të botës. Mole dhe trëndafili, jasemini dhe blini. Dhe ndien mysafirët se si u derdhën në atë ajër një harmoni dhe qetësi e paparë, dhe secili donte vetëm një fjalë të mirë dhe askush, as ndaj armiqve, nuk donte të mbante inat. Ndërsa princi Parfe dhe prinqesha Imantina, që u bënë mbret e mbretëreshë të Tokave të Bashkuara, sunduan gjatë, me urtësi dhe në mënyrë të patreguar të lumtur. Ata kurrë nuk i harruan, as ato sprova, as ata miq që u qenë dhuruar në udhëtim. Dhe dashuria e tyre me kalimin e viteve bëhej vetëm më e fortë, si një verë e mirë e vjetër. Ndërsa në tokat e tyre që nga ajo ditë ndodhte një mrekulli. Nuk njihnin as stuhi shkatërruese, as thatësira, as përmbytje mizore. Sepse vetë elementet, edhe uji, edhe toka, edhe ajri, edhe zjarri, ruanin qetësinë e përjetshme të të dashurve të tyre. Kështu i provuan gjithë botës se dashuria e përsosur, besnike dhe e pastër është fuqia kryesore e universit, e aftë të zbusë edhe kaosin më të egër. Dhe dy zemra besnike u bënë spirancë për gjithë botën.